Për mua Edi Rama ka 1001 krime mbi supe, po jo 21 janar. 21 janar ishte drejtën të bënte atë që bëri, madje të bënte edhe më shumë, po aq fuqikisht. Problemi me Edi Ramën nuk është me reformën drejtësi. Është që ju serviri shqiptarve për krye bashkiak një njeri të grupit zjarit që ka marrë 4 rroga shpërblim për 4 dvrarë. Ky është krimi politik, moral dhe çfarë duash Edi Ramës. Grupi zjarrit e tij, ai është kryetari i grupit zjarrit. Pra të marrësh njeriu që jo vetëm ka qenë atje për të mbrojtur kryeministrin, edhe kjo do ishte tepër. Po që 2 ditë pas vrasjes ka pranuar shpërblim se janë vrarë njerëz, ta bësh kryetar bashkie të rilindjes, kjo është ti përdhosësh viktimë. Për mua ky është krimi më i madh moral i Edi Ramës. Pastaj ka bërë Edi Rama reformë drejtësi. Edi Rama ka bërë një paçavure që edhe sikur urdhër t'i japi Edi Rama që dënoni fajtorët real të 21 janarit, ata idiot që ka vënë në drejtësinë e re nuk e bëjnë dot. Edhe të politizuar qofshin nuk e bëjnë dot, se janë idiot dhe të paaft. Janë paaft. Kam pasur fatin që kem kontakt direkt të jenë subjektit tyre. Janë thjesht debila, njerëz politik, huj politik, që gjasë me drejtësia nuk e zgjidhin dot ata, 21 janarit, sepse nuk zbardhin dot asë një krim të madhë në këtë vënd. Kështu që aty s'ka bërë gjë Edi Rama, drejtësine ka bërë lëmë se ka do t'i shptoj vjedhjeve të veta që ka bërë mbrapa. Por krimi politik dhe moral për mua është a i skuadrë zjarit kryetar bashkie i rilindjes.